Shkallë në formë rrethore që të çojnë drejt qytetit të nëndeshëm të Kuksit. Sipas kryebashkiakut, synimi i bashkisë është ta kthejë në atraksion turistik, me financime të një shoqate italiane që do ta kthejë në muze. Do bëhet, do punohet në tokë për ta kthyer në fakt këtë qytet që është i rrallë në Shqipëri, një qytet muzeal për vizitor, jo vetëm natyrisht vizitor shqiptar, por edhe të huaj. Edhe besojmë që do jetë një gjë shumë e mirë për të ardhurat e bashkisë, sepse ne kemi parë që të huajt i vlerësojnë shumë dhe i vizitojnë shumë qytetet të tilla si qyteti Nën Tokë. Në Kuksin e Nën Tokës janë të vendosura spitali, materniteti, fura e bukës, shtyp shkronja, ujësjellsi, komiteti ekzekutiv, sale madhe për mitingje apo takime me popullin, burgu, hetuesia, si dhe komiteti i partisë në atë kohë.